Jemi për Prishtinë sot, me banin, me lujin, me me kesin. Këto tusin e rove tus. Tusi ka 2 orë që bëve të... Kemi sot koncert, do lozim në dy klabe, kemi për të takuar Capital Teen, do shohim koncertin e ti. Mario me 3 DJ-t sot. Edhe fort ash që s'kemi muzikë, a kuptoj, imagjino kulmi. One semester later. E tani sa po arritëm në Prishtinë, Lali, edhe na ka kap trafiku. Do jemi 3 ditë këtu, kështu që do ta marrim me Terezi. Apo. Jemi gati pra për te me servisi. Do rrugullom. Do na rrugulloj Albani sot. Avash, avash, bëjmë warm up. Ha? Të vim të përgatitur pra. Po shvjen e ki lokali, kapi foto. Të ka një Sprite Faljas. How are you? Eleven minutes later. Sa po do të luan? A ta bëjmë grafiti ajo? Tret zotën. Rof. Tada. Ciao. One hour later. Trekoje. Po bëni me lui tek. Terbe. Ai dashur pak. U shkoj after. Do zbukurojm klubin me këtë gjë. Two hours later. Okay, bro. Ora është 5 e mëngjesit edhe ndodhemi në Prishtinë, lazuri gjumi këtu duke pritur Olbanin të mbaronte setin e tij. Gjithsesi sot do të takojmë edhe Capital Ti. Do shohim se ç'a projekti është. Çisha, let's fuck it, do this. 2 hours later. Yo, bro. Star Hill Hotel. Na, nderoj trimi. I trimi u tregu trimi, me gjithi në tim. Nga Kina. Kina. Sa bu zjoam nga gjumi tret për sot. Ullu, ullu, ullu. 12 o'clock midnight. Do shkoj të pyesë të në qëse shabë spaja. Ndërkohë ora 1:00 PM. Shka, shka. Spaja, kërë do e spa në 1:00 PM. Këtu kemi studion e punës. The next morning. Okej, bra, e takuam edhe Capital Teen. Bëm një tur në për qytet, pam fasadat, muret, ku mund të bëjmë disa piktura. Do na duhet të punojmë një projekt. Më tregu disa nga këngët e ti unreleased. Super hit e po vini, jam i sigur që do bëjmë virale. Tani do nisemi për Tiranë, do të rrim dhe një 2 orë në Prishtinë dhe do nisemi. Sërjet ma vaj. Ku je Tiranë? Je Tiranë. Tiranë. Ora, nuk për del bello nga po të sem. Jo, bre, tani do bëjmë graffiti. Grupi ka hapur dyqanin e ri. Kryesisht janë rrobat vëllë nga Filizi, nga shoqja ime. Designer, super designer. Designer personalizume, rrobat personalizume. Kështu që do kishte kuptim, normal që do personalizojmë edhe muren. E bëmë edhe graffiti. Tani do ju tregojmë si do të bulim. Two hours later. Pik 5.
klimës mi aftonte shill. Gjendja është alarmante. Nuk e dim që po ndodh. Gëzuar, u bëm 2300 subscribers. Gjithë që mos harroni të bëni subscribe edhe këtë video. Like, share, më shokët tuaj. Keni pa fund video të tjera, kështu që shifemi herën e radhës.